edhe është që sot i takonte këtij parlamenti që me vetë përmbajtjen e imponuar nga tragjedia e djeshme të gjente arsye për ta parë atë që ndodhi dje si një shembull kuptim plot dhe uluritës qoftë të një rënimit madh moral dhe institucional, qoftë edhe një nevojë të madhe për të qenë bashkë, që të gjithë në këtë sallë, në emër të atyre fëmijëve që shkojnë në shkollë, të atyre prindërve që presin fëmijët të kthehen nga shkolla, të atyre gjyshërve që meritojnë spaku qetësi lidhur me sigurinë e mbesave e të nipërve në përshkolla. Enver Hoxha ka bërë me siguri shumë të këqija, po pas një dyshim njërë ndër të këqija do është i la peshqesh lëvizë demokratike një klon, i cili tani që është në një mosh që ka bërë të vetën, vjen këtu e përdor këtë podium si uturak për të kryer nevojat personale dhe ikën. Ikën në ndërtrokitit tuaja që ngjajnë si duar që mbajnë uturakun. Ndërkohë që e vërteta e dhimshme është që në fakt jo vetëm një njeri, por një opozitë tërë e lindur nga një nevojë historike për t'i dhënë këtij vendi diçka krejt tjetër, sot është kthyer mbrapa më shumë se asnjëherë tjetër. Megjithatë, ndryshe nga vitet e shkuara, kur me shumë më tepër vetë përmbajtje dhe me shumë më tepër dëshirë për të parë përtej ngjarjeve të panumërta tragjike që kanë ndodhur, unë nuk dua t'i them askujt nga ata që dje sot përdorën fjalën për të shfrytëzuar atë që ndodhi për të goditur policinë e shtetit se po bën politikë me vdekje. Sigurisht është politika e nivelit më të ulët, po prapë politikë është dhe si gjithmonë është e drejta e secilit ta bëjë politikën ashtu siç e mendon. Dhe fundja fundit prandaj jeni aty ku jeni sot, sepse politikën e bëtë si që menduat dhe menduat realisht, jo vetëm gabim, por si një instrument për të fyër vimësisht inteligencën shqiptarën. Shqiptarët janë shumë më tepër inteligencë se kaq, dhe shqiptarët meritojnë shumë më tepër se kaq nga opozita, dhe sigurisht meritojnë shumë më tepër se kaq edhe nga ne, që sot, sa po kemi filluar, të bëjmë për shqiptarët atë që meritojnë. Dhe sigurisht që nuk duhet në inteligencë shumë e madhe për të kuptuar se ajo që ndodhi dje, ndodhë. Por duhet sigurisht inteligencë për të kuptuar se çfarë do të thotë
Për ne, ajo që ndodhi dje. Dhe në këndvështrimin tim do të thotë se problemi I kriminalitetit në Shqipëri është shumë më tepër sa problemi që ne kemi me krimin organizuar apo me vetë kriminelët. Problemi I kriminalitetit në Shqipëri është sot një problem kulturor me cilin ne duhet përballemi frontalisht dhe jo vetëm në atë segment që përfshin detyrimet e policisë shtetit, por një segment shumë më gjerë, që përfshin pas më të vonin dyshim detyrimet e shkollës dhe të shoqërisë. Dhe pa dyshim, duke kuptuar gjerësinë e këtij problemi, duke kuptuar thellësinë e këtij problemi, duke kuptuar se nëse sot ne nuk veprojmë nesër, ata minoren që ekspozojnë armët dhe nxjerrin veten në fotografi me armë, duke ndjekur modelet që fatkeqësisht u ofruan me vite si modelet suksesit dhe të imponimit mbi të tjerët, nesër do të jenë gjenerata tjetër e prindërve. Një vendi fill humbur. E pikërisht për këtë arsye, ne e kemi parapar, për para se sa të merrnim të drejtën për ta zbatuar, atë që është plani që I duhet Shqipërisë. Betejën me krimin, por më shumë se kaq, betejën me kriminalitetin si një fenomen që vit pas viti po bëhet gjithmonë më shumë pjesë e kulturës së bashkëtesës, sidomos mes më të rinjve, sidomos akoma mes minorenve. Bashkëtojnë në të gjitha hapësira minoren të dobët, minoren që kërkojnë rrugën e suksesit përmes marrjes së mësimeve dhe dijeve dhe minoren të armatosur. Të gjithë së bashku jo prodhim I vetvetes ende, por prodhim I asaj që është mbjell në rrath parë këtu në këtë sallë për vite të tëra dhe që është mbjell pastaj në vijim të kësaj sallë në keqëqeverisjen për vite të tëra të këtij vendi. E pra ne, pa dyshim, e kemi shumë të qartë që duhet ndërhyrë energjikisht për të çarmatosur Shqipërinë. Shqipërinë që sot, për shkak të pasigurisë ekstreme të jetës dhe të pronës që u krijua vit pas viti, është armatosur për të mbrojtur shpinë, për të mbrojtur pronën, për të vetë mbrojtur nga e keqja dhe ende më keqja koma është armatosur për të agresuar ata që janë më të përmbrojtur. Po kjo është shumë më e lehtë thuhet sa të bëhet. Dhe plani duhet nisë dhe do të nisë shumë shpejt nga një bazë e re ligjore për mbajtjen dhe përdorimin e armëve. E për këtë arsye, ne nuk kemi ngutur qysh në dy muajt e parë me aksione që janë destinuara të mbeten jo vetëm sporadike, por dhe të pasuksesshme, në rast se në rast parë nuk vendosim një bazë të re ligjore dhe nuk bëjmë një punë intensive komunikuese për para se sa të fillojmë në mënyrë kapilare kontrollin për armët dhe ndëshkimin për armëmbajtjen e pa autorizuar.
Natyrisht që paralelisht me specifikisht armët, lufta e nisur ndaj krimit dhe korrupsionit, e cila është jo e suksesshme, por është absolutisht e efektshme, bën punën e vetë. Por as kjo nuk mjafton, sepse e tërë veprimtaria e policisë shtetit në të gjithë gamën e vetë është e pamjaftueshme në rast se nga ana tjetër ne nuk ndihmojmë me politikat tona, me vendimarrjen tonë shoqërinë të rimëkëmbet, komunitetet të rimëkëmben dhe marrëdhëniet mes mësuesve, nxënësve dhe prindërve të rimëkëmben. E kemi thënë kohën parë se një shkollë e cila nuk mban asnjë lidhje me prindin është e destinuar të dështojë. Dhe se një proces edukimi në shkollë, i cili është i shkëputur nga jeta nën çatinë e shtëpisë së fëmijës apo të nxënësit, është i destinuar të dështojë. E për këtë arsye kemi ngritur zërin kohën parë. Pastaj kemi futur në program dhe tani kemi filluar të punojmë për t'i kthyer shkollat në qendra komunitare. E pikërisht për këtë arsye jemi angazhuar dhe kemi filluar punën që marrëdhëniet e prindit me shkollën të jenë marrëdhënie të institucionalizuara përmes kontaktit sistematik që çdo shkollë duhet mbaj me prindin, jo vetëm në formën e takimeve, por në formën e komunikimit me shkrim të ecurisë së çdo fëmije. Praktik e njohur botërisht dhe praktik e refuzuar kategorikisht për vite me radhë këtu në Shqipëri. E për këtë arsye, ne kemi parapëlqyer që procesin e ristrukturimit të gjithë trupës drejtuese të arsimit ta kryejmë me konkurse që janë të hapura, janë demokratike dhe janë transparente. E nëse ndodh që një konkurs ta fitoj dikush që në jetën e tij ka bërë edhe vullnetarizmin në funksion të ideve dhe të përpjekjeve tona si Partisë Socialiste, kjo vetëm nuk është mëkat, por përkundrazi kjo është një drejt që nuk i mohohet askujt dhe as ati vetë. Është shumë e thjeshtë për të gjithë ata që duan t'i përflasin apo akoma më keq t'i skualifikojnë këto procese si montazhe. Nuk na detyron as ligji që keni miratuar ju t'i bëjmë konkurset. Përkundrazi, ligji që keni miratuar ju është ligji që përjashton çdo konkurrueshmëri dhe merit dhe që praktikisht të gjithë ata që i besojnë atij procesi në fund përfundojnë tek firma ekskluzive e ministrit. E për këtë arsye në fund të mandatit tuaj patëm shkollën jo më të politizuar, por shkollën më të militantizuar që ka pasë në njëherë Shqipëria, qysh nga viti 1991. Shkollën ku gjithë oborët u kthyen në sheshe për shfaqjet e klounit tuaj, kryeministër atëherë, ku gjithë klasat u kthyen në trupa për të marrë zvarre, për të nxjerrë në mitingjet tuaja, dhe ku vendi i punës mësuesit u shitë, si t'ishte treg, dhe askush nuk arriti dot
të marë një vënd merituar, ndërkohë që mira, vajza dhe djemë, që kanë mbaruar për mësusi, rrinë rrugve pa punë, duke I lënë për vitet tëra hapur rrugën, lloj-lloj ignorantësh dhe lloj-lloj zullumqarësh, që morën dorë kontrollin e shkollës shqipe me firmën e ministrave tuaj. Nuk kemi pas asnjë arsye tjetër ne të ndërtojmë një procedurë që ka zgjatur qëndrimin në kryet shkollave të këtyre ignorantëve dhe këtyre zullumqarëve dhe që ka bërë të vazhdojë të lëngojë shkolla vetëm për një arsye, që t'u jepet mundësia të gjithë atyre që kanë ide dhe vullnet të marrin dorë drejtimin e institucionit arsimore që të konkurojnë dhe janë me qindra e qindra ata që kanë besuar në këtë proces dhe ju siguroj se si të fituarit ashtu dhe ata që nuk kanë fituar kanë parë vërtetësin e këti procesi dhe ky është sigurisht vetëm fillimi sepse më pas ky proces do të shtrihet ashtu që kemi premtuar, dhe ne nuk do të marim në shkollë drejtor dhe mësus që nuk do të kenë miratimin e komunitetit prindërve, sepse është e vetë një mënyrë për të mbrojtur shkollën nga partit, është e vetë një mënyrë për të mbrojtur fëmijët nga prodhimi I fatkeqësive që sjell politizimi dhe militantizimi I shkollës, për mes ignorancës dhe zullumit. Shkollat qendra komunitare do të ngrihen. Do të ngrihen kudo ku ka fëmijë dhe kudo ku ka prindër. Dhe marrëdhënia mësues prindër qeveri do të ngrihet dhe do të forcohet ditë për ditë si një marrëdhënie e domosdoshme në një vend qytetëruar për të pasur një mjedis shkolle ku nuk flitet vetëm për mësimet, por ku flitet për shoqërin dhe ku garantohet bashkëtesa që I kthen njerëzit nga qënje të vetmuara dhe të egra në qënje sociale dhe në qënje bashkëpunuse. Ky është projekti. Dhe ky projekt përveç të tjerave është edhe projekti fitus në betejën me kriminalitetin si kultur, në betejën me ilegalitetin si kultur, në betejën me shkeljen e ligjit si kultur. Ky është projekti që do të nxjerë matan kurthit, ata që sot janë minoren dhe që nesër do të duhet të ngrenë familjet e tyre. Dhe së fundi, dua ta rinën vizoj, nuk shkojmë as gjikundi, në qofë se këtë salë e përdorni për të bërë politikën e ullët të shpifjeve, të sharjeve, dhe të asaj balte që në fund fare mbyti ju, por fatkeqësisht bashkë me ju, me qeverin tuaj dhe me pushtetin tuaj të kalbur në çdo qelizë, mbyti edhe Shqipërinë në varfëri, në papunësi dhe në borxhe. Ne jemi shumë të vendosur që t'i çojmë përpara idetë tona. Ne jemi shumë të vendosur që ta zbatojmë pikë për pikë programin tonë. Por njëkohësisht ne jemi shumë të vendosur ta mbajmë shtrirë dorën për ju, jo në shenjë dashurie, asë në shenjë ndo një mirësie që ne kemi dhe ju se keni, së shkjo. Unë nuk mendoj se ndarja jonë është një ndarje mes të mirëve dhe të këqive, por unë mendoj se ndarja jonë është një ndarje mes vlerash dhe parimesh që forcat tona mishërojnë dhe për cilat forcat tona dalojnë. E pra, e dini pse ne jemi më të fortë se ju, sepse vlera dhe parimet tona janë shumë më superiore se sa vlerat dhe parimet tuaja. Faleminderit.